Tani njoftojmë të ndjekim pallatin 176 në versionin Unë dhe ti talent. I mirë presim. Zemra që i trukit në është të besja si të mi Mendoj një djalë të mirë do shoqëroj. Po, po. Dëgjoj, dëgjoj ta.
ka dekti, janë gjinë. Një këtë bedit, për i Shkemi ma, shkemi pa. Po ku jem oj pi? Jash, kisha dan misho. Po kësha? Me frege. Djani me vani! Qdo me dhe rëtiti me vajtë? E o pa, alo, predin, ku je shpirë? Mi bërë lekë po të me qoda më rëmnin sta? Me krua, është në veti kjo vajtë? E, mo e burë. Po këtë rëbja ta me, pesë ku, gëti jo, ti. Tu! Tu! Tu me, ura. Ka kuaj që shka puse, s'to më vesh asi gjohë. Po ja, unë dhe Fredi kemi kohë që dajnë bashkë. Ku ti një mojë? Ke dada, ke tau, ke foljeni, po do më dhe shumë ta. Me krua, ku kujtojnë si kjo ti të mësonë të tu, që ku se darë farga në gajtë tutë. Po që aso të su, oba? Po i vaj, në ne me të bërë një të dhije me atë djarë, në që t'kishin parë gjete ka të një ashtonë. Po shumë a Berti, për shkë do lajke klasa që më bëndë të Me djali e vanë brekit mojë! Për shë që banë jo ba, ma ka dhe njeri mojë bi! Që të me djali atiti, a i pa shkohë? Pa i këmë pa lesër, ka të një kolorës, apë bëdë dhe komente, a i është ma punë mojë! Ka të një muar punë? Ku? Pjarë të folia! A u, të me dhe bëdë jemi dhe ju ba! Pa me në reportarën.
djak, djak. Po mendoj si do vishe kur bëhem drejtor. Se dhe t'jam zi jetë nga t'i kujgjit si që anë prejë. Jemi bonisë bani. Bëja të parë të tjetët bëjti, që ka tamë, qërë nga të? Unë po, vëllën të rinë. U ku jemi e sa ku jemi, se kam dorë që të presun. Po zdeja se të kombinoja putët me qanku, po ti pse ka qërë. Po që a jemi? Kur a te, kam që në gjashtë këtu. A më di qanë në kujtë e dhije. Ua, ka madhuar qanëtë. A më të më një babi tjetër. Je, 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 po je. Po jam e shqisëma. E që fërë ta? Po, po mamaja vizua shumë. Po babaj? E dhe babaj, po a i vendosë të martohet, a i me babajnë tënë. Ore, më të të tja, babaj, me babajnë tënë. O me ti, me unë ti. Dhe babajnë e? Êshtë drejtore i? Ka shofera i? E dhe ti di babajnë. E po babaj e të prejtish magazinjer. Po që po më qëtë bëjmë shkiti? E po tia, të zetë për baba! Hajde që. Na, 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 kusko! Ua, ua, luse! Po si je, babi si je kanë! Mirë që që vani, po ti? Unë mirë jam po, ma mirë do jenë kësë bëjmë drejto. Qa fletë, baba, qa fletë? Po flas, shlas, dua drejto kishë më bajit. Ore, po këtë... Grua ku e dash unë? Ua grua, ku je moj? Oma! Tu jam më regrui, tu jam. Ma, Fredi, Elca, si e më regrui? Mie. Elca, si e kishën t'je nga mirë? Së rinë jash, Fredi, një tutë më gëna t'i një kapës bërë. Hy! Qa ka t'jema? Që që ka t'jema? Shampajnë për një, shampajnë për t'jema. Ua! Që që bani, kini shampajnë? Elca, Elsa? Ua, babi! O, përshëndetit kërështi dashur! Shkush mërë! Ku pashko, më Elsa, vajde ku! O, ja, të fi një kafe me njusen! Me që njusen? O, me vajzë të tuaj kërësht, me omër tuaj! Një e të një kafe të dashur? Kafe? Të dashur? Mërë një! Mërë një, ku e një mërë një! E që një të marë, ishte një të marë! E, moj Rita, e, ti e si Internet Explorer. O, për ti. Unë u bëra drejtor, ti thua, leshi, leshi. Pa, ti shte kërë e vanë fregën? E zi. Pa, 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 pa.